Parlament, i cili kontrollohet nga krimi organizuar dhe nga bandat kriminale. Parlamenti i vërtet është jashtë atij parlamenti. Ndaj ne jemi këtu, japim mesazhet, sikur që shihni mesazhet janë për hyrjen e Shqipërisë në Europë, kundër kësaj qeverie e cila të vetmen gjë që i ka bërë Shqipërisë është rritja e korrupsionit dhe lidhja me krimin e organizuar. Kështu që këto janë mesazhet të cilat neve sikur se i shihni në pamundësi pas dunës që ushtroi garda përsëri ndaj grave deputete dhe jo vetëm ndaj burrave deputet, unë mendoj që neve nuk kemi më vend atje sot, derisa ky parlament të shlirohet nga garda. Nuk jemi në junt ushtarake. Nuk jemi në junt, ne duhet jemi një republikë parlamentare. Në një republikë parlamentare, parlamenti është institucioni më i lartë, institucioni i fjalës lirë. A je i lirë kur ke 100 gardistë përballë, të cilët të dhunojnë, të cilët ushtrojnë kontroll fizik? Nuk je i lirë. Atëherë ku jemi lirë? Jemi këtu. Pra njerëzve. Ky është edhe mesazhi që neve po përçojmë sot.